Në disa qytete të Ukrainës u zhvilluan gjatë së premtes protesta, ku manifestuesit kryesisht gra kërkuan pushim për ushtar që ndodhe në fush betej prej 18 muajsh. Ato këmbëngulin se ushtarët ka nevojë për rikuperim dhe propozojnë për rotacion të tyre në vijën e frontit. Ata janë psikologjikisht dhe fizikisht të lodhur. Ata nuk mund të qëndrojnë atje që prej fillimit të luftës dhe të na mbrojnë të gjithë ne ukrainasit. Ata ka nevojë për pak pushim. Situata në vijën e frontit, megjithatë, nuk duke të jetë shumë e përshtatshme për një rotacion masiv të trupave. Ushtria ruse ka rritur presionin në rajonin e Donetskut, duke u përpjekur të pushtojë të gjithin. Ndërkohë në Kombet e Bashkuara po ngrihen shqetësime për përshkallëzimin e mundshëm të dhunës për shkak të furnizimit të vazhdueshëm me armë dhe municione jo vetëm të Ukrainës, por edhe të Rusisë nga Irani dhe Korea e Veriut.